Festivali i filmit Anifest vjen këtë vit në edicionin e 13. Ky projekt i filmave të animuar për fëmijë do të zgjas nga data 10 deri më 13 tetor në Gjirokastër dhe më pas në Shkodër. Një projekt i veçantë artistik, kulturor dhe edukues që drejtohet nga regjisori Artan Maku. Filmat vijnë nga 30 shtete të ndryshme, ku mes tyre dy filma janë prodhime shqiptare. Festivali tashmë është kthyer në traditë për qytetin e Gjirokastrës, ndërsa është unik në llojin e tij në territorin e Shqipërisë. Në intervistën për Tibo News, Artan Maku thotë se aktivitetet të tilla duan sipërmarrje, kurajo, guxim dhe mentalitet. Filloi dhe filmi animuar nuk shikohesh si ambient, nuk shikohesh me sy të mirë. Edhe fryma filloi pati një lloj që nuk duhet të bëhen me filmat animuar. Mi bon, përgjithsi, krijuesit e filmit animuar, të gjithë paprejashtin, kanë dalë jashtë. Që të bësh aktivitetet të tilla, duhet marrësh një sipërmarrje, të kesh një kurajë, guxim që të thysh një mentalitet. Mund të jesh një pari nga personazhet e filmit animuar, dhe në atë kohë sa më mend ka qenë festivali tret i Gjifonit, që sot ai festival është gjigant. Të gjithë i duan fëmijët, por është një dashuri private, thot Maku, teksa ndalje tek mbështetja institucioneve ligjzbatuese. Megjithatë ai shpreson që gjërat të vinë në vendin e duhur. Që në momentin që thon për fëmijët, të gjithë i duan fëmijët, pasi nuk pare në elin, për e kam private. Dashuria për fëmijët është gjithmonë private. Nuk është dashuri të shohë, domethënë që të mlidhet shoqëria të edukohet. Po thotë të edukoj fëmijën time, të gjithë bota është në rregull. 508 filma në total kanë kaluar në një proces për zgjedhje me faza. Një ndër përzgjedhësit e filmave ishte edhe Tibo. Për konkurim janë 49 filma, 13 janë artistik, eksperimental dhe 2 dokumentar për fëmijët. Filmat e tjerë dhe 2 filma shqiptar janë të animuar. Në Gjirokastër bëhet festivali për filmat europian, ndërsa festivali një muaj më pas do të zhvillohet në Shkodër. Një nga selektorët profesionistë, mirëfill ishit edhe Tiboja, që përzgjodhi filmat. U bë paralelisht ku u përputhën dhe shumë filma u përputhën dhe me përzgjedhjen që bëri Tiboja. Juria është përzgjedhur nga Shoqata Europiane e Filmit me qendër në Belgjik. Filmi fitues do të shfaqet në Berlinale, ku do të zhvillohet ceremonia. Në ata gala ku do të mblidhen krijues nga e gjithë Europa. Jurina e sollën Shoqata Europiane e Filmit. Është një shoqatë madhështore. Është 100 e ca që ka krijues brenda. I ka 80 festivale ndërkombëtare brenda, që janë, por nuk i ka vetëm europian. Aty janë të përfshirë. Janë përfshirë, domethënë, nga Amerika, në gjitha kontinente. Këtë vit është marrë licencimi i plotë i festivalit, çka përbën një resi vetëm për Anifest në Shqipëri. Drejtoria artistike e festivalit, e cila ka moderuar edicionet e mëparshme të Anifest, Enida Xhelili, tregon për Tibo edhe një nismë humane në Shkodër që lidhet po me festivalin Anifest. Ajo jep detaje të tjera të rëndësishme dhe një thirrje për të gjithë ata që duan artin dhe kulturën. Së fundi na u propozua nga vetë disa antarë të ECFA-s, do të jenë prezente si pjesë e jurisë të ECFA-s në qytetin e Shkodrës, në festivalin e Shkodrës, për të qenë pjesë një projekti. Filmi në spital. Deri më tani janë 6 shtete pjesëmarrëse dhe u propozua që t'jetë Shqipëria si shtet i 7 që ne filmin ta çojmë tek fëmijët në spital. Pra kinemaja hyn kudo. Aty ku ka një derë të hapur dhe hyn kinemaja, diçka e mirë ndodh. Uroj që kjo gjë të jetë një perspektivë shumë e mirë dhe të zgjerohet si projekt ku mund të përfshihen jo vetëm ata fëmijë të cilët marrin shërbimin në spitale, por dhe ata të cilët e japin, duke filluar nga infermierët, mjekët, edukatorët, ata që shërbejnë si halka të pasgjithshme me njëra tjetrën. Prandaj uroj që ECFA-ja, domethënë me praninë e vet këtë vit gjithmonë ta shtoj atë dozën e vlerësimit dhe të marrë seriozisht të këtij festivali, sepse janë ata të cilët, le të themi, na kanë ndihmuar në ngjizje dhe me ta do të vazhdojmë. Uroj që të vazhdojmë. Ne stafi Tibos ju urojmë shumë sukses. Faleminderit.